Pogradeci është një qytet që shtrihet nda në pasqyrave të kristalta të liqenit të Ohrit. Dhjetra shekuj më parë, në kohët ilire, ai thirrej Engelana. Pogradeci vizitohet çdo vit nga mijëra turistë vendosë të huaj dhe është shumë i njohur për festën e verërave që mbahet në fund të çdo viti, për vreshat me moll dhe vreshat me rush, për turizmin dhe bujtinat mikpritëse. Vim në lagje më të vjetër të qytetit, në lagjen Burimas, e njohur për shtëpit karakteristike për gradecare, për rrugët me kaldrëm dhe dritarat e mbushura me lule. Këtu, prej më shumë se 200 vjetësh, ngrihet edhe kisha e Shën Mërisë, një ndër kishat më të bukura në gjithë vendin. Kjo miq është kovaçana e fraktarit Bani Kulla. Banor këtu në lagjen Burimas. Shtëpia e tij është e thjeshtë, akoma më e thjeshtë kovaçana e vjetër 300 vjeçare. Bani është rreth 60-tave, baba i lumtur i dy fëmijëve që jetojnë larg në emigracion dhe një qytetar që për duart e tij të arta njihet në gjithë rrevën e qarkut të Korçës. Ja tek vjen ndër zjarrin, afron qymyrin dhe bën gati veglat e punës. Bani është kovaç që mbath kuaj dhe hajvanët dhe me punën e tij është bërë i njohur deri në mokrën e thellë malore. Mirëmëngjes, mirë se bani. Mirëmëngjes. Ne po të bashkë. Si dukesh? E pas ka ndezur forxhën? Po, kemi marr punë. Ka filluar puna. Po. Diçka shoh këtu. Këtu është një janë një patkoj, mos gaboj. Kjo një patkoj pekali. Një patkoj për pekali. Pekali. I përdorim neve kuaj për kuajt në zonën tonë, Pogradec Korç, zonë malore. Zonë malore, bravo. Zonë fushore. Përdoren gjithmonë këto. Kanë më të mëdha këto. Nuk masën kësaj. Nga zotria që ka bërë porosin, nga Kalivaçi. Nga Kalivaçi. Nga fshati Kalivaçi. Nga Mokra. Nga Mokra. Quhet Mokër, zona e madhe quhet Mokra. Mm-hmm. Edhe janë qytetet me fshatat me radhë, më fal. Që quhet Kalivaçi, Dunica, tani me radhë hyn në zonën e Mokrës. Po, da nga dalë, patkoj e mori formën e vetë, dhe tani ju për bëni vrimat, mësë kuptoj? Këto vrimat i bëjmë mënyrë artizanale, jo me trapan dhe me punta. Sepse ka një veti që leshojnë nga poshtë një zmuth, një buzë, mm-hmm. edhe kjo i në thuat e ajvajnët e nuk lëvis, mm-hmm. kur njësh gorgjën që e mbath, në atë bati. Uh-huh. Tashi kjo është mjetë e primitive, që i në kanë lartë, Lena të parë talën, babaj tebë. Po, sigurisht. Zanat e kovaçi, një zanat shumë i vjetër, bani? Po, po. Ta që ne e quajmë kovaç. Po. Në gjuhën e letërsisë e këtë të asaj, quajtë farketar. Farketar. Ok, ne do flasim me gjuhën popullore, pra me gjuhën që ky zanat quhet zanat e kovaçit. Kovaç, se i matë këshumë ka folu, këshumë të laposem. E pse jo. Punë e vështirë, po... Kam përshtypjen që është edhe bukur, a? E bukur. Ti kënaqësi besoj. Është e lodhshme. Është e lodhshme sigurisht. Krahat nuk themi ndark. Mm-hmm. Nga puna e tepërt. Edhe një pyetje të lutem. Përveç patkojve edhe gozhdve artizanale thoni ju. Kam përshtypjen që meqense Pogradeci, një qytet shumë i bukur buzdiqenit, shtëpizat dhe dyert e shtëpizave i ka dhe me kangjella. Kangjella ke punuar? Kangjella kam punuar, por i kam bërë jo me saldim. Jo me saldim. Jo me saldim, nuk kam përdorur saldimin. I kam përdorur, i kam bërë në formën si kam bënë te i mat, babaj tim. Mhm. Mm-hmm. Në xhipe qurin atë. Xhipi thoshin.
edhe Gjaxhaj ka punuar, Veseli. Pa ju ndërprer, pa ju ndërprer nga puna, po ju ndjekim edhe pak dhe flasim për historinë tuaj dhe familjes suaj. Histori e një familjeje Kovacësh, ose Fraktarësh. Po, Punë të mbarë mjeshtër. Rosh, faleminderit, rosh. Vazhdoni, ju lutem, po ju ndjekim. Neve origjinë me thënë drejt, dhe më pandem, ne kemi qenë fugretësarë. Bukur. Shtëpit i kemi pasur pak më lakto, afër Goricës. Aty tashi jeton të gjagjajtemi madhi. Tashi kanë fëmijët e tyre, unë i ka fëmijë gjezalarës. Aty kemi patur shtëpinë për para neve. Familje Kovacësh, besoj? Po, detyrimi, ashtu kemi qenë. Babai ka qenë Kovacë? Apo nuk ka punuar në Kovacan, babai? Tërjetën Kovacë ka qenë. Tërjetën babai Kovacë. Tërjetën Kovacë. Dhe Gjyshi? Po. Edhe i po Kovacë. Edhe i Kovacë. Kam betur akoma këto veglat e tyre, që punojmë neve sot. Interesant. Nuk janë morsa që janë përdoa pra gjyzatorje me derdhje, që në vend, në Shqipëri. Po janë veglat të ardhur që nga jashtë. Nuk lafosim do në kone zogot, ose si ka qene periudat. Ose dhe më parë, sigurisht. E më përpashme. Edhe kam përnuar jashtë, ose kanë ardhur. Edhe jam lirë dhe e kanë apur. Zanatin që kemë marrë në më shumë i matë, e kam marrë nga Resnja. Këte nga Macedonci, ande nga përnuar më shumë. Që ande... Erdër pasaj e ndërtuat këtu. Në Pogradec, Gjyshi. E ndërtuat këtu Kovacan. Pra, në familjen tuaj, historikisht, Gjyshi... Nalbat Kovac. Babaj dhe ju vetë, Nalbat Kovac. Të do të thotë, pra këta që mbathin kuajt... Të lundë. Bani thot se ka qenë shumë i vogël, rreth 7-8 vjeç, kur shikonte babain që punonte fshetas në Kovaçanën e vendosur në bodrumin e shtëpisë. E mbani mend e kujtoni sa vjeç keni qenë kur hyt këtu në Kovaçanë? Dhe shikoni babain tuaj kur ndiste edhe i forxhën, kur merrte edhe çekanin dhe godiste për të bërë një patkuase juve. Moshën, sa vjeç keni qenë, kujtoni? Në atë kohë i madh punonte, të që mos flasim kohën e monizmit, se ishte vështirë shumë edhe punonin fshehrozi. Jo me motor, me karcik, i thoshim edhe, edhe me forgjë me dorë. Ishim një forgjë me dorë që punonim, edhe me karcik. Unë i kishin ka karcik, pasaj u do që e hodhëm se... Babaj punon të dhe fshehrozi. Në bodrum. Se nuk lejoj atëherë. Në bodrum. Në bodrum. Edhe unë me kokën, u qim atje, jo kështë më kemë, po i madhë punon gjithmonë kemë kryqë. A i punon të, unë i ip një... Po... Ose i ip një karcikut. Po, sa vjeç ishte atëherë? Qëmo që kishe? Valla i isha në qasë e parë, qasë e dytë. Pra, 7 vjetë? 7 vjetë kam qene. A ju ikte, unë takë minë në topeku edhe punonja. Në një ja prisha veglatë. Nuk më thështë e gje. Një radhë, ja theva... Kjo qëhet në gjuhë, nuk e ditë që cincallë. Cincallë? Jo prerëse. Cincallë. Ja të shikojmë pak. A gjuhë turke e ashtë ta, nuk e ditë në qarë gjuhë flasim. Tip që ka një vështë këtë duket. Kjo vendoset këtu, bejë këtu edhe presë këtu. Qëhet cincallë, si më ka thënë i matë. Cincallë. Dhe ju ja prishët padashe. Prite, e ja prisha këtë pithë te unur. Vëshami. Për nuk goditi. Asje nuk godiste. Asje sa godiste. I matë. Asje në jentime s'më ka goditë. As mua, as vëlliste mi. Ja. Kujte, mami në shante, e në godiste nga njëra. Oke, dhe këshu pra dag nga dal, nga vitin në vit, ti u rritë, mbani? Dhe erdi mosha pasaj që mbas viteve 90 besoj të kesh edhe ti tani, të kesh Kovaçanën tënde të trashëguar sigurisht. Të vij çdo mëngjes këtu të ndezi zjarrin, të sjellësh brenda qymyrit këto copëza metali që ti kaq bukur i kthen pasaj në patkojnë. Do mjeshtri kjo punë, nuk është edhe puna që lehtë, do zanat kjo punë. Do zanat. Tërgjimia gjithmonë, jo se flasunë, po mbetet brez pas brezi. I përdorim shumë dorashkat, se në ati që nduar nga Sipër. Këto dorashkat janë dorashka zjarduruse. Ta që me asbesta, me ato, nuk e di si janë, por janë zjarduruse. Ndërpresim pak të një këtu, ndërpresim pak këtu, vazhdoni punën dhe flasim më të e, sepse brenda Kovaçanës keni edhe shumë mjetet tjera që mund të më tregoni pasaj. Po. Televen, unë nuk e di që është kjo.
një mjet punë ndoshta për juve? Ai ka qenë që ka bërë mat, ka mbetur edhe ka marrë unë e mbaj aty si 300.000. Ajo pjesa tjetër është mulli kafe. Po fal, kjo duket si tip furçë e madhe. Furçë për krej leshin. Janë dy të tilla, po njëherë ma mori njëri. Dy kisha ka këto, që krejnë leshin njëherë me tjetër, Tajvanve, u bërë leshin. Tajvanve. Kur qeten... Atëherë, do të lasim pak më vonë, vazhdoni punën, faleminderit, Mr. Bane. Ja dhe kjo promotovi. Këtë ja bëjmë këtë cepin, që të mos rëshqasë. Këto përdorëm shumë në akull, në të borë. Kur jenë sinaj të borë të akull. Ta që unë do pi gojët, të që do pi gojët të unë, që ta mba kemë në kalit. E bëni gati pra. Pa të kojnë edhe gojët. Ta që do pi gojët të unë. Djamit të tiqë. Ja tash, i ka arë ngjyrë e bardhë. Afërsisht, ose të verdhë, ngjyrë floriri. Në këtë kohë, ky metal është gati për të punuar. Siç e shikoni, ky që këtu më është mësuar mua. Është gozhda që mbath patkojn tek kali. Po. Po. Është shumë i lotshëm. Dora s'përshon asnjëherë. Aqe loshme nëshë. Po, kënaqim, kur beti qatë të bukur. Malja është kjo. Unë jam kureshtar të mësoj edhe për punë të tjera të mbaruara nga Usta Bani, dhe i thot se mësë shumë ti, ato janë vegle bujstore për fshatarët. Kalitje së patash. Kalitje së patash. Të kovacin. E në kovacin. Kalitje punime vegle bujstore, të ndryshme, pra shajtë ka, bela, ja të mundshme. Ju e do godisni. Atere, po përvoj dhe unë t'jem, ndim si juaj. Pra ju do të prisni përmes kësaj gërsërë të madhe. Tashi juve një llamarin të trash. Ndimsi. Tashi ndimsi çaj borosi. Gjithmonë do godasësh këtu. Okej, dakord. Do fillojmë? Patjetër. Po me kujdes, të lutem. Patjetër. Që mos e bish llamarinës ose mos e bësh nga dora ime. Emri pa pukë. Do kem kujdes. Do kem kujdes. Gati. Ke gjen bukë? Ngri më lartë vajinë, bjeri, se ndimë se do të ketë fuqit të punojnë. Druhem sepse nuk jam zanatëqirë të marë. Bëjmë e shaka. Po, okej. Okay. Fort, bravo, të lumë të. O ta prezjerë futbe këta unë. Jepi. O të vajde jo. Jo po se ati të ka rarë hiqë kjo. Kjo që gosta më mise mua. Mjafton besoj. Aja, vazhdo, hajde. Kja se pedur në kalla, po hajde, ta parë mjafton. Hajde. Bravo. E paskën prerë pak, ë? Jo. Po ta vini re, e paskën prerë pak. E prim, ja urdhë. On godita juve e pret mjeshtër. Ju faleminderit shumë për gjithçka. Ndërsa kjo pasqyrë e vjetër, prej gati 100 vjetësh, është një kujtim i madh nga gjyshi, në kohën kur ai shërbeu në Turqi si ushtar. Tre shumë e vjetër. E nuk dizit lavot, unë lavot një lavë që, si një më ka thani matë, që ka qenë gjyshi tim, ushtarë në Turqi atë, që i minin me zorën për atë, edhe soli, aju soli pare, po soli në pasqyrë për të venë në shpi. Atëherë, Mjeshtër Bani, unë duhet të falenderoj me gjithë zemrë për gjithçka na treguat në Kovaçanën tuaj, historinë e zanatit, historinë e familjes suaj, të babait, gjyqit tuaj të mirë. Në fund duhet të pyes, mbi këtë eksperiencë gjatë pune, mbi këtë punë të palodhur për 10 vjetësh, si mendon, a duhet që të rinjë të mësojnë zanatin e nëllbatit? Jam shumë i kënaqur për zanatin që kam. Shumë e vështirë ta marrin prapë këtë zanatë, të njëzit ka nikur, nuk të ta marrin me. Po nuk do unë basë, sa të këtë ajvanë,
në tokë. Edhe kuaj. Edhe kuaj, ai vend, ai kuaj. Edhe nuk u mbet ky zanat. Prandaj do mendoj që a mund të ketë djem të rinj, të cilët edhe me ndihmën e bashkisë pse jo, të pogradecit, të mund të hapin kurse për mësimin e zanatit të Ndallbatit ose të Kovacit. Kjo gjë e mirë, se në shumë vende në përfshatrat ka nevojë për të lloj zanati. Pikërisht. Për shembull, ta them Kalivaçin, Vërdovë, Remenj. Pse mos hapen kurse të vogla në shkollat? Këto industriale të vogla që janë. Po, për djent. Po, edhe ka shumë mishra. Jo unë, po të tjerë, ka dhe mishra më të mirë se mua. Edhe të hapin shkollë të mësojnë. E të ketë këto, që mos u mbase lloj zanatit. Kjo është. Be. Mbyllja e reportazhit parandarjes me Ustabanin është impresionuese. Rreth 3 vjet më parë, artisti merituar dhe nderi i qytetit të Pogradecit, Skënder Lako, që e vizitonte shpesh Ustabanin, kishte shkruar me kaligrafi një qënim mbi murin e Kovaçanës, qënim që mjeshtri Bani Kulla e ringjall sërish para syrit të kamerës sonë, në shenjë homazhi për Lakon, artistin e madh dhe mikun e mirë pogradecarëve. Faleminderit për gjithçka, edhe sot emisioni Veri Jug, njeriu i mirë Bani Kulla.